Lufta me Iranin po dëmton ndikimin e Shteteve të Bashkuara nëpër botën dhe po përkeqëson tensionet me vendet që tashmë janë përballur me pasojat e mandatit të dytë të presidentit Donald Trump, një erozion i fuqisë që mund të jetë i vështirë për t'u kthyer, ndërsa rivalë si Kina përfitojnë nga situata. Nga Bangladeshi deri në Sloveni, kufizimet e karburantit kanë ngadalësuar transportin, duke vënë në vështirësi drejtuesit që përballen me pasojat e një lufte që nuk e kanë dëshiruar. Në vendet me shumicë muslimane, narrativat kundër SBA-s po dominojnë hapësirën mediatike, shpesh me miratim të eshtur nga qeverit. Edhe aleatët e Amerikës në NATO kanë kufizuar mbështetjen, ndërsa disa theksojnë se administrata Trump nuk i ka konsultuar përpara nisjes së konfliktit me Iranin. Lufta duket se po përshpejton atë që disa e shohin si një shkëputje të SBA-s nga pjesa tjetër e botës që nga rikthimi i Trump në pushtet dhe përdorimi i fuqisë ekonomike dhe ushtarake në mënyrë të paqëndrueshme përfshir tarifa tregtare. Në një shenjë të fundit të distancimit, kryeministri kanadez Mark Carney e cilësoi lidhjen ekonomike me SBA-n si një dobësi që duhet korrigjuar. Ai theksoi se Kanadaja nuk mund të mbështetet më tek një partner i vetëm dhe nuk mund të kontrollojë pasiguritë që vijnë nga fqinjët. Qëndrimet e paqarta të Trump për objektivat në Iran nuk kanë rritur besimin, sipas disa ish-zyrtarëve amerikan. Thomas Wright, ish-zyrtar i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, tha se aleatët nuk dinë çfarë të besojnë, kundërshtarët nuk dinë çfarë të kenë frikë dhe vetë kabineti nuk ka qartësi për strategjinë e presidentit. Shtëpia e Bardhë përmes zëdhënëses Ann Kelly mbrojti politikën Amerika e para, duke deklaruar se ajo ka sjellë marrëveshje më të mira tregtare dhe rritje të shpenzimeve të mbrojtjes nga aleatët. Ajo theksoi se qëllimi është eliminimi i kërcënimit bërthamor iranian dhe rritja e sigurisë globale. Që nga nisja e luftës më 28 shkurt nga SBA dhe Izraeli, sektori global i energjisë është goditur rënd nga mbyllja e ngushticës së Hormuzit dhe sulmet iraniane ndaj infrastrukturës energjetike në lindjen e mesme, ndërsa SBA ka përfituar përkohësisht si prodhuesi më i madh i naftës dhe gazit. Këto përfitime mund të jenë afat shkurtra. Vendet aziatike të ekspozuara ndaj luhatjeve të çmimeve kanë marrë masa si puna nga shtëpia dhe kufizimi i eksporteve për të kursyer karburantin. Ato planifikojnë të përshpejtojnë investimet në energji të rinovueshme dhe energji bërthamore. Edhe Evropa synon të shmangë varësi nga një furnizuesi vetëm energjie dhe po planifikon zgjerimin e energjive të pastra dhe përdorimin e automjeteve elektrike. Shumë vende mund të orientohen drejt Kinës, e cila dominon zinxhirin e furnizimit për energjinë diellore dhe bateritë. Lufta ka vënë në dukje tensionet në aleancat ushtarake të SBA-s, ndryshe nga konfliktet e mëparshme. Këtë herë SBA nuk ka arritur të mobilizojë gjerësisht aleatët. Sipas diplomatëve evropian, administrata Trump nuk i informoi paraprakisht partnerët më të afërt. Si rezultat, Britania dhe Franca kanë zhvilluar takime me vende të tjera për të hartuar plane për mbajtjen e hapur të ngushticës së Hormuzit pas luftës pa përfshirjen e SBA-s. Megjithatë, marrëdhëniet ushtarake të SBA-s mbeten të forta. Shumë vende, pavarësisht pakënaqësive, vazhdojnë të kërkojnë mbështetjen ushtarake amerikane. Një shembull është shërbitja e përbashkët ushtarake midis SBA-s dhe Filipineve, me pjesëmarrjen e Japonisë dhe Kanadas. Në lindjen e mesme, reagimet janë të përziera. Izraeli mbetet një aleat i fortë, ndërsa disa vende të Gjirit, megjithëse fillimisht kundërshtuan sulmet, janë afruar më shumë me SBA-n pas sulmeve akmarrëse iraniane. Lufta ka dëmtuar reputacionin e SBA-s edhe në vende ku ajo përpiqet të forcojë marrëdhëniet. Një raport diplomatik nga Taxhikistani paralajmëron për rritje të narrativave anti-amerikane dhe ndikim në rritje të aktorëve të huaj në media. Raportet të ngjashme nga Bahreini, Indonezia dhe Azerbajxhani theksojnë rrezikun për marrëdhëniet e sigurisë dhe bashkëpunimit. Administrata Trump mbron qëndrimin e saj, duke theksuar se veprimet synojnë të ndalojnë Iranin nga zhvillimi i armëve bërthamore dhe të rrisin sigurinë globale. Në përfundim, analiza e Politico përre se megjithëse lidhjet strategjike të SBA-s mbeten të qëndrueshme, zhvillimet aktuale po nxisin shumë vende të rishikojnë marrëdhëniet me Washingtonin dhe të kërkojnë alternativa për të ardhmen.